Shiko, është një rast ekzistues se kemi mundësi të flasim për një temë të tillë që është vërtet e diskutueshme dhe kjo është një arritje shumë e madhe. Fakti që ligjërojmë për seksualitetin është një progres i madh i shoqërisë. Dhe kemi vite. Kemi vite që ndodh publikisht. Do të thonë nga një shoqëri me gjuhë prerë, tani jemi bërë çik me gjuhë gjatë që flasim, jo vetëm flasim, por dhe kemi dhënë ndryshime dhe transformime jetës seksuale. Shikoni, unë aty kam dashur të them një gjë të rëndësishme, sipas mendimit tim. Shoqëria shqiptare nuk ka vetëm sistemi politik, sistemin ekonomik, sistemin kulturor, po ka dhe një sistem të seksualitetit. Pra, duhet kuptuar që në një shoqëri humane, kënaqësitë seksuale janë kënaqësitë rëndësishme për jetën e njeriu. Bile ka autorë që sot thonë janë që shprehin gjendjen ekzistenciale të njeriu. Në vërtet, duke dashur që... Po që kur duhet fillojnë? Shiko, këtu është problemi që në shoqërinë e sotshme janë disa tendenca. E para njëra jo që thoni ju seksualiteti kaotik. Jo, se thash unë. Jo citoj. E para. E dyta është ideja që kufijt moshor të seksualitetit ka një prirje për të ulur. Që nuk është tendencë vetëm në Shqipëri. Mosha e adoleshencës ka shifra të mëdha, në vendet caktura është 70%, 50% që fillojnë aktivitetin seksual. Tabuja e virgjërisë që është e thyer dhe që në përvendet të tjera që e kanë matur 80%, 70% hyjnë në martesë duke i kapërcyer atë, sepse një nga gjërat që kam dashur të them gjithashtu është që nuk është martesa nuk është institucioni vetëm i seksualitetit, dhe ky është problemi në shoqërinë tonë. Pra, dhe këtë është si problem. Është pa diskutim e shoh si problem. Sa? Sepse në jetën e sotshme dëshira seksuale, kënaqësia seksuale është kras gjumit etjes dhe ushqimit, është e pazgjithshme. Është ekzistencialisht e pazgjithshme dhe format e realizimit, ky është moderniteti. Pra, nëse më përpara e kemi pranuar seksualitetin brenda dhomës së gjumit, bile me dritë të fikur në kohën e komunizmit, sot e kemi pranuar që kemi një seksualitet polivalent që realizohet edhe në dhomë, edhe nëpërmjet lidhjes martësore, lidhjes jashtëmartësore, paramartësore. Po qartë, po do të nuk e kuptoj, pra cili është problemi? Do pse është një problem për shoqërinë tonë? Problemi është që në pikërisht kjo shqetësim i përgjithshëm, domethënë ky lloj kaotizmi ka nevojë për të vendosur disa piketa, disa rregulla të shëndetshme të ndërtim. Të martohemi dhe pasaj të kemi marrëdhënie intime? Jo, nuk është ajo. Bile sikurse e dini marrëdhënie aty e them që edhe marrëdhëniet paramartësore nuk janë garanci se do kesh besnikërinë bashkëshortore pasi të martohesh. Sepse sot në këtë pikë dua për shkak një mendim, Pamela Meridian. Të Uta edhe Alba. Për shembull, për martesën, për besnikërinë. Jo për besnikërinë, por idenë, pra, domethënë që duhet të jetë parakusht martesa për të patur marrëdhënie intime, do jemi, na duket sikur kthehemi shumë vite mbrapa që të diskutojmë. E lexova studimin në fakt edhe në fakt unë mendoj që ne jemi akoma shumë të prapambetur. Krahasim me vendet evropiane, mendoj që të paktën ne si vajza dhe si gra jemi akoma të cunguara në këtë shoqëri për qenë plotësisht të lira. Nuk e shoh fare si pandemi ose si diçka e pakontrolluar, krahasuar gjithmonë po them me vendet evropiane që ne aspirojmë dhe të bëhemi pjesë edhe të arrijmë tek ata. Mendoj që është në mënyrë të moderuar dhe nuk shoh ndonjë urgjencë për të bërë artikuj të tillë, sikur është diçka shumë shqetësuese në Shqipëri për momentin. Se kuptova të prapambetura. Në çfarë aspekti në lidhje me këtë temën jemi këtu në shoqërinë tonë në femrat? Pra pambetura një ide që ka akoma diskriminim ndaj femrave. Çfarë aspekti diskriminim? Nisë shoqëtarë që tha profesori që akoma duan të bëjmë seks me dritë fikur, dhe kjo është çështje mentaliteti për mua. Nuk ka të bëjë fare me shoqërinë e sotshme. Po kjo ka ekzistuar më para, se tani ekzistojnë forma ndryshme. Po pra, profesori thotë atë ka qenë më ndryshe, me sa pashun tek shkrimi ka qenë më Okej, po ne tani tema është për sot çfarë ndodhi, jo çfarë ka ndodhur më para. Sa i përket pjesës martesore apo jo martesore, tani martesa për mendimin tim është thjesht një dokument formal që e lidh ligjërisht një çift. Unë për mendimin tim mendoj që të paktën për të shkuar një hap është hap i rëndësishëm për mendimin tim, kështu si e shoh unë jetën, që të shkosh në marrëdhënie intime me një person. Dhe për mendimin tim, në momentin kur ti konsolidon një marrëdhënie të shëndetshme me dikë, pra e kupton që ti me atë person mund të vazhdosh më tutje për një afatgjatësi, atëherë për mendimin tim mund edhe të japësh një hap akoma më të lartë në marrëdhënie intime, sepse tani ne femrat nuk është se jemi nën Tereza,
që të shkojmë edhe t'ju futemi në marrëdhënie intime, çdo lloj mashkulli që shohim përpara ose çdo lloj, të lutem pak, ose çdo lloj mashkulli që dalim në kafe për herë të parë, shumë larg, shumë larg doan ti, ti shumë do ta thoshë për bam, e kishën sensin. Në sensin e bamirësisë, ne femrat nuk kemi bamirëse që në momentin që dalim takim për herë të parë me një mashkull, edhe direkte të shkojmë në marrëdhënie intime pikërisht në takim për herë të parë, sepse tani në shoqëri, majca kanë vërejt meshkujt sot, shumica e kanë edhe si lloj parakushti që sa del në takim par, me njëherë në mënyrë diplomatike ose të drejtë për drejtë, ta hedhin fjalën për të shkuar në marrëdhënie intime në takim të parë. Si, jo, tani në mënyrë diplomatike dhe të drejtë për drejtë, si i dhe në mënyrë diplomatike fjala? Po në mënyrë diplomatike fjalët mund të hidhen ose të japin shikime ose gjuha e trupit ose hajde se po kalojmë pak në vende pak më private njëri me tjetrin, në kështu nis pastaj. Po drejt për drejtë, pastaj e drejtë për drejtë, kuptohet fjalët e drejtë për drejtë. Kjo ndodh zakonisht tek meshkujt, të cilët e marrin të lirin nga personi që kanë përballë. Sepse dhe meshkujt zakonisht kur kanë një femër përballë, arrin flasin, diskutojnë dhe shikojnë reagimin dhe pastaj kundërveprojnë. Bën veprimin e dur, pra kur ti e patë mundsi ndoshta, po zakonisht kur ferma ta japin atë. Pra ka mënyrë diplomatike dhe mënyra e drejtë për drejtë diplomatike kur e shohin që femra është e ftohtë dhe është pak më e prerë në muhabet, por ne kemi qëllimi është i njëjtë, qëllimi është i njëjtë. Unë se të kjo që tha, e shohin si femra si Nën Tereza, pa e diçka reciproke. Jo, ta heqim këtë, ju lutem, Nën Terezën ta heqim nga ky diskutim. Nga ky panel. Mos ka reciprocë. Jeta, është shumë e rëndësishme që hapi Alba se dua të prek një gjë, që ka kohë që e mendoj edhe mendoj është fikse rasti për ta thënë. Mendoj që ekziston një emancipim fake në Shqipëri nga ana e meshkujve. Po, është një emancipim falso i cili nën kupton në faktin që okay, ne nuk e gjykojmë një femër, nuk ka problem ti, eja nuk ka problem të kesh komplekse. Pra, pjesën e bën shumë moral për të qenë të emancipuar. Dhe më pas veprimet që bëjnë këto meshkuj janë të kundërta, sepse shumë herë një mashkull i cili mund të ketë bërë gati edhe presion një vajze për të shkuar me të, është një, sepse nuk ka asnjë gjë të keqe, është i njëjti mashkull që më pas ka shkuar dhe ka martuar një vajzë virgjër. Pra emancipimi këtu nuk ekziston. Ju që kanë ndonjë gjë të martojë një vajzë virgjër që mos e kupton. Qartë, ndërkohë ka bërë tjetër gjë ka thënë më parë. Madje shumë herë me vajzat që kam biseda të ndryshme, të qoftë në rrjetet e mia sociale, qoftë privatisht, ndonjëherë kanë frikë dhe thonë shikoj se duhet ta marr shpejt këtë hapin sepse ai e ka shumë të rëndësishme. Edhe do të thonë arrin deri në atë lloj manipulimi sikur është emancipim dhe unë mendoj që njeriu këto të gjitha veprimet që bën duhet i bëjë në momentin që i ndjen. Nuk ka rëndësi koha, unë nuk parajgjykoj asnjëri, por jo në kohën e tjetrit, por duhet të jetë gjithmonë koha jote, edhe sepse kanë frikë që ikën. Nëse ikën, le të ikë. Po, po profesor, t'ia fjalën dhe të Utës. Nuk mërzitet. Jo, gjithë qëllimi i asaj që kam shkruar dhe i asaj që ndej në shoqërinë është të shmangim idealin shtazor në këto marrëdhënie. Ky është një koncept jashtëzakonisht, ky ka shqetësim sot në gjithë botën. Mm-hmm. Që do të thotë, lidhja erotike dhe lidhja metafizike dhe lidhja fizike janë të ndryshme, kanë komponentë të ndryshëm. Gjithë çështja është që nuk mund ta përdorësh seksin për të kapërcyer shumë probleme, shumë shqetësime që mund të kesh. Pra, në një farë dhe ky është problemi që një pjesë e madhe e kanë kthyer në drogë në një farë mënyrë që e konsiderojnë ajo është një kënaqësi pa diskutim, por është një kënaqësi që ka limitet e saj. E para, e dyta. Kush i ka vënë limite tani, domethënë për çfarë limite flasim në këto raporte intime? Ky është nuk ka limite në kuptimin, shikoni, nuk vuri kristianizmi që nuk ka një fe e cila është ashpër kundër seksualitetit të lirë dhe kundër shturjes seksuale, bile që hyn deri në krevatin martesor, madje që interpreton edhe çështjet e pozicioneve dhe të mënyrës së realizimit të intimitetit në shtratin martesor, që nuk e bëri as komunizmi. Ju se dini se keni arritur komunizmin. Komunizmi vinte deri te dera e dhomës së gjumit, pa ta kontrollonte seksualitetin në mënyrë kështu me panoptikon, me kë kishte lidhje, ku kishte lidhje, po ama derisa hyjë në dhomën e gjumit, sa mbyllje derën e dhomës së gjumit, komunizmi po se vazhdoni tani jeni të lirë. Sa lirie. Okay. Edhe një fenomen se shiko, unë e kuptoj këtë pjesë që ne nuk kemi askush që t'i bëjmë moral jetës dikujt tjetër, ne thjesht këtu diskutojmë pjesën e fenomenit, se unë kam jetën time, vazhdo jetën time, ashtu si e konceptoj unë jetën e jetoj, për pasoja që unë i kam jetën time, sigurisht do i mbaj vetë dhe do i vej faj vetës, por një fenomen shumë interesant që e kam vërejt këtë periudën e fundit, ose ndoshta që në moshën që unë jam rrit, një fenomen interesant që e shoh është që njerëzit, si meshkujt dhe femrat, si kur po e përdorin si justifikim pjesën
që unë me ty duhet kry patjetër marrëdhënie intime për ta kuptuar që a shkojmë njëri me tjetrin afat gjatësi dhe përdorim vetëm si justifikim për ta arritur atë marrëdhënie intime sa më shpejt. Nga meshkujt njëherë 90% e meshkujve minimalisht po. Ndërsa nga femrat, meshkujt e ka thënë Freud, janë po edhe femrat. Ndërsa nga femrat shohet edhe një fenomen tjetër interesant që askush nuk e thot me fjalë, po të gjithë e dim, një pakicë e femrave me zi presin që të shkojnë sa më shpejt në marrëdhënie intime me një mashkull, në mënyrë që edhe të ngelen shtatë zane, edhe të sigurojnë jetën e tyre në vazhdimësi. E mi, pasaj kjo është përpër. Është tim tjetër, pasaj. Tu tani, është tim tjetër, pasaj kjo. Qunë, po gjë, shtatë zane, jo s'ka gjë, vazhdojnë. Doja nga një djali rinjë, jo.